Kreu i lëvizjes së qytetarëve të lirë në Serbi, Pavle Grbović, në një postim në platformën X të hënën, tha se sulmi i paramilitarëve serb në banjë të Zveçanit, në veri të Kosovës, ende është gur i rënë në qafën e Serbisë, derisa kërkoi që përgjegjësi për terrorizmin e vitit të kaluar, Milan Rajdočić, të vihet para drejtësisë. Serbia ka një zgjedhje, ose do të mbrojë Milan Radojčićin, ose do të mbrojë interesat e serbëve në Kosovë, ose do të sakrifikojë lirinë dhe pasurinë e fituar ilegalisht të Radojčićit, ose të ardhmen e 6.5 milion qytetarëve të Serbisë, potencoi Grbović, teksa shtoi, fatkeqësisht, askush nuk ka dyshime se regjimi progresiv do të zgjedhë opsionin më të keq. Reagimi i Grbovićit erdhi pas deklaratës së presidentit të Francës Emmanuel Macron, i cili gjatë një konference për media pas takimit me presidentin serb Aleksandar Vučić, theksoi se është e rëndësishme që të gjithë pjesëmarrësit terrorizmin e vitit të kaluar në veri të Kosovës të sillen para drejtësisë në mënyrë që të mos përsëritet drama e konfliktit. Ish nën kryetari i listës serbe, forca kryesore politike e serbëve të Kosovës, pranoi përgjegjësinë për organizimin dhe pjesëmarrjen në sulmin e 24 shtatorit 2023. Megjithatë, ai dhe të tjerë që janë përgjegjës për terrorizmin e vitit të kaluar në territorin kosovar lëvizin lirshëm dhe nuk janë thirrur ende nga organet e drejtësisë në Serbi të japin përgjegjësi. Marsi këtë viti është marsi me ingrot i regjistruar ndo njëherë, këtë e ka për të ditur shërbim meteorologjik i PS. Temperatura mesatare globale gjatë muajit të kaluar shkoj në 14.4 grad Celsius, 0.37 grad Celsius, në më lartë se mesatarja për periudhës 30 vjeçare të vitit 91 deri në 2020 dhe 0.10 grad Celsius krahasuar me rekordin e më parshëm të marsit, atë të vitit 2016. Muaj gjithashtu ishte 1.68 grad Celsius më i ngrohtë i krahasuar me mesatarën e Marsit të periudhës 50 vjeçare të vitit 1850-1900, periudha referuese epokës paraindustriale. Temperatura mesatare 12 muajve të fundit nga prilli 2023 deri në mars 2024 është më e lartë regjistruar ndonjëherë në 0.70 grad Celsius mbi mesatarën e vitit 1991 deri në 2020 dhe 1.68 grad Celsius mbi mesatarën paraindustriale. Gjatë 12 muajve të fundit, temperaturat mesatare globale kanë tejkaluar kufir në 1.5 grad Celsius mbi vlerat paraindustriale. Mesatarja e vitit 1850-1900 e vendosur nga marrëveshja e Parisit e vitit 2015. Profesori Boshnjak në Londër, Neven Angelic, ka komentuar sjelljen e Milorad Dodik, gratskat e mundshme për Bosnjë-Hercegovinën dhe qëndrimin e përëndimin ndaj Rusisë dhe Bosnjë-Hercegovinës. A i ka folur edhe për çështjen e Kosovës dhe idenë e Vučićit për një botë serbe. Së fundmi, Dodik ka kërkuar dobimin e 4 ambasadorve për katësish përfaqësuesit të lartë dhe ambasadorit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Gjermanisë dhe Britanisë së Madhe nga Bosnja dhe Hercegovina. Pasi Rusia aneksoi Krimen, ata filluan të shikonin se kur Rusia mund të kishte ende ndonjë aktivitet. Këtu, Bosnjë-Hercegovina është vulnerabël për shkak të lojtarëve të brendshëm. Nëse në mënyrë imagjinare, Bosnja dhe Hercegovina do të hynte vërtet, do të bënte një hap vendimtar për t'u antarësuar në Bashkimin Evropian, ata njerëz do të ishin në kontrolle të vazhdueshme, në mënyrë që të mos mund të ushtronin pushtetin e tyre, potencoi Angelic. Tani sipas tij, çështja është se kur do të fillojnë realisht negociatat me BE-n. Një pjesë e elitave politike në Bosnjë dhe Hercegovinë i pengojnë këto hapa të rëndësishëm dhe i drejtohen Viktor Orbanit, i cili kundërshton fuqitë e perëndimit, shtoi profesori. Sipas tij, Bosnja dhe Hercegovina është një mjet i Rusisë për të argëtuar perëndimin, për të larguar vëmendjen nga interesat reale në Ukrainë dhe rajonin e ish-bashkimit sovjetik. Për një kohë të gjatë ishte interesante për mua që politikanëve nacionalistë vendas u duhej kohë për të zbuluar Orbanin. Ata duhet të mbajnë fotografinë e Orbanit në muret e zyrës si dikur e Titos dhe kur futet në koncept kush tjetër takohet me Putinin, theksoi Angelic, dhe vëren se do t'i kandidon sa po toftohet të jetë në të njëjtën dhomë me lideret Çeqen, me përfaqësuesit iranian për të qenë me Putinin, i cili injorohet nga pothuajse e gjithë Evropa. Ai është i mendimit se Bosnja dhe Hercegovina është një mjet për Rusin për të argëtuar perëndimin, për të larguar vëmendjen nga interesat reale të Rusisë në Ukrainë dhe rajonin e ish-bashkimit sovjetik. Ky, sipas Angelic, është koncepti mbi bazën e të cilit disa pasues kryesisht të Vučićit filluan të avokojnë për atë botë serbe. Por ata gjithashtu duhet të kuptojnë se ato janë pozicione thelbësisht të ndryshme. Serbia nuk është Rusi, Serbia e humbi Kosovën, Rusia nuk e humbi Çeçeninë, shtoi Angelic. "21 prilli është caktuar që të votohet për shkarkimin e kryetarëve shqiptarë në komunat me shumicë serbe. Këtij votimi i parapriu mbledhja e nënshkrimeve për peticionin lidhur me zëvendësimin e kryetarëve shqiptarë të këtyre komunave.
të cilët u zgjodhën dhe morën detyrën në maj, pasi serbët bojkotuan zgjedhjet e prillit të vitit të kaluar, por si gjithmonë në atë pjesë problem del të jetë Serbia, duke dirigjuar serbët lokal në veri të Kosovës. Peticioni u mbështet edhe nga lista serbe, por më 7 prill, kjo parti, që është partia kryesore serbëve në Kosovë dhe gëzon mbështetjen e Beogradit, tha se nuk do të marrë pjesë në procesin e votimit, sepse kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka bërë gjithçka që procesi të mos jetë i suksesshëm. Kurse nga qeveria e Kosovës kanë thënë se votimi 21 prillit është rezultati i kërkesës dhe nënshkrimeve të mbledhura nga qytetarët e Republikës së Kosovës, banorë të këtyre 4 komunave. Udhëzimi administrativ që parashën mundësinë e largimit të kryetarëve të komunave respekton vullnetin politik të qytetarëve. Njohësi çështjeve politike Blerim Burjani zgjedhit në veri ndërlidh me masat e BE-s të vendosura ndaj Kosovës, sepse sipas tij këto referendume nuk sjellin asnjë dobi për Kosovën. Sa më shumë kohë që shkon për mos organizimin e zgjedhjeve, nuk do të ketë heqje të masave ndaj Kosovës. Kjo është e qartë. Shpikja e referendumeve dhe udhëzimeve nuk sjellin asnjë dobi për Kosovën, potencoi Burjani, duke shtuar. Atje duhet urgjent të mbahen zgjedhje e jo të shpiken lloj-lloj procese të cilat bëjnë që Kosovën ta akuzojnë për tensione. Jan vetëm dy rrugë për Kosovën: të pranoj pas një kush zgjedhjet ose të mbetet e sankcionuar. Pra s'ka asgjë më, serbët nuk dalin atë referendum, kështu thot Vučić dhe lista serbe. Tani atje mbetet gjendja e njëjtë dhe kjo i konvenon Vučićit.